atë, duke thënë, po ide, e duke dalë në krah ty, tu bë psikologun unë. E bëra dy herë psikologun kur u kthy ky. U hodh te Ola, ti që ishe bë me vra veten, doje me i gjujt në shishe, me i gjujt në verë, ne që të kemi mbajt, se mund të ike edhe me një zarfzi. Pastaj më mori fytyrën, mori këtë, mori atë, më prishi imazhin për çka ke ardhë Jozi. Dhe për dy fjalë që tha ai u ktheve sërish. Për lojë, për lojë. Mos merrni në qafë prindër, se s'ka asgjë serioze këtu, po leni këto muhabete tani. Leni këto muhabete. Më mban kjo. Ça ajo më? Cila ajo? Ajo herë këtej herë andej, cila? Jo, ajo që më thotë. Ajo që çfarë? Mos kalo limitin. Si? Ajo që më thotë. Atëherë kur ti e njeh veten që je kaq e pavendosur, mos mos u nxito të flasësh. Jo. Kur ti e njeh veten që je një person shumë i lëkundur, sidomos në raporte sentimentale, mos u nxito sepse del shumë keq. Ose ku ishte situata lëkundur, nuk isha unë. Cila situatë? Situata jote, Lori, situata jote ka qenë e lëkundur që në fillim. Që kur unë kam njohur në këtë shtëpi, ti ke qenë duke thënë, "O Jozi, Jozi, o si t'ia bëj, edhe e kam qejf edhe s'e kam." Në të njëjtën në të njëjtën pikë je tani. Me të pyet tani sa e do atë, ti prapë s'je e sigurt. Jo, jam shumë e sigurt. Prapë s'je e sigurt. Për Zotin jam shumë e sigurt. A je shumë e sigurt? Po, atëherë u mbyll loja për një, dilni jashtë. Edhe mund ta dua. Po pse? Edhe mund ta dua. Po edhe mund ta dua. O e do s'e do. Pa le tani Lori se e pavendosur pa le tani. Po sipas një person që kthehet me atë mas ai që ka bërë, po? edhe sidomos unë me atë time. Po pse u ktheve atëherë? Pse u ktheve? Sepse pikërisht e dua. Pse erdhe the, the pse erdhe atje dhe the Aldo, ke bes, keni besim te unë, isha bashkë me Kellin, keni besim te unë? Po. Sepse ti po i afroheshe atij për të majtë qëndrim. Më kupton? Për një lloj hakmarrjeje. Po ku mbahet qëndrim para meje më plak, po ku mbahet qëndrim para meje më. Po, si, sepse e do. Po zbulove, po ishte 4 orë. Ta tallet me ty, ta gëzosh. Ju hytë te dhoma, ju hytë te suita, po shkonit për të kalu natën e parë bashkë. Dëgjo, dëgjo, dëgjo pak se sa të respektoni. Do të hyj gjona. Po shkoje, ej, dëgjo pak, më dëgjo çfarë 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 burri ke për krah. Shkove te suita për të kalu natën e parë, hyri kjo e para, ai rrite përqafonte Bonën. U kthy Lori, o Jozi, po ku je mo Jozi? O ça është ky o Jozi? E kupton apo jo? E kup, po ti i di shumë mirë këto gjëra. Ti i di shumë mirë këto gjëra. Po ty të pëlqen vetëm si kallup ai. Lej llafet. Ai të pëlqen si kallup e dashur. Ti këtë e di shumë mirë thellë teje. Neve nuk na bëjnë këto gjëra. Rregull. Ne nuk i shohim këto grimat e vogla. Këto grimcat e vogla. Erdhi Indriti, sa erdhi Indriti, tha Jozi, tha do jetë duke qarë hallet me një bjonde, tha në krah. E ti ngeli kështu. Ë? Ë? Pa le. Ti beson çdo fjalë që thotë ai? Jo, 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 po them reagimet e tua, lëkundjen tënde. Unë i shkretë në të vërtetë të qajt për lojën. Unë të qajt për lojën jashtë. Lëkundjen tënde dhe hakmarrjen që të bëri ai. Unë në të vërtetë të qajt për lojën jashtë. Si tallet me ty? Ai tallet me ty gjithë kohës. Që të qajt, po, ja, o ti vetëm Lori, ti veç thuj, ti veç thuj po. Lori, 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 500, o Lori, 500. Vetëm ti nuk qan. 501, 510, 520. Po tregoj më veten dje, i thash, unë Qoftë se do zgjidhje, do kishte po të njëjtin televotim. Si e di çfarë tha mbrëmë? Lori do më zgjidhë.